Shkolla nënvjeçare që mban emrin e poetit të madh Gjergj Fishta në fshatin Fish të Lezhës është mbyllur si shkak i mungesës së nxënësve. Shkolla aktualisht shërben vetëm si kopësht për 5 fëmijë. Banorët tregojnë se ka një shpopullim të fshatit dhe për pasoj është mbyllur prej 3 vitesh edhe shkolla e fshatit, ndërsa nxënësit janë transferuar në shkollën e Troshanit. E quajmë Troshan. Për arsye se shkolla këtu është e mbyllur, për arsye se nuk plotësohet numri i nxënësve, nuk plotësohet klasa. E ashtu, për arsye atë shkojnë Troshan. U mëllë shkolla. Vetën funksionon kopshti. Pa tjetër, vëshësit e vete i ka, po në gjitha ta janë mundu me i plëcu kushet me autopuz dhe me ashtu, janë mundu të shi shuma i qojnë e vetë. Po, a përcu numri i fëmijëve, se kënik e shtetit, janë shumë pak mund të kepë 4-5 në kopsht, sët në 4-5, ma të e për nuk ka. Krahasuar me një vit më parë në qarkun e Lezhës, numri nxënësve ka rëndjeshëm. Nga 18.800 nxënës që u regjistruar në vitin 2021, këtë vit janë ulur në bankat e shkollës, vetëm 15.911 nxënës, 3.000 më pak se një vit më parë.